të pak nuk i jepet edhe sikur, pa hyrë dosjes në themë, se kjo gjë mund të takoj drejtësisë, po pjesa tjetër që nuk lejohet të marrë pjesë në seancat plenare, kur akoma është i mandatuar, edhe kur prezumimi i pafajsisë është deri në mendimin e formës kryer, kjo është një nga gjërat kryesore. Pra, nëpërmjet lidhje historik, opozita çfarë bën në këtë rast? Hiç thjesht imponohet fakti që i pengohet edhe për pas një palë zgjedhje të lira dhe të ndershme, pavarësisht se ç'ndodh pastaj me pjesën e administratës, të inkriminimin e administratës, por edhe dhunë fungët e plerave realisht që sot janë fuqi të administratës. Ne kemi një përfaqësues për shembull Lushi, që ka 4-5 muaj që ka ikur nga puna, nuk e di sa bie nga qeshori këtu, ana akoma makinat e administratës dhe vjen me makinat e administratës që ka dorëzuar pse shëqim me puna për 4 muaj. Pra, si kjo dhe tjera, qeveria, lekët, fondet, nafta e qeverisë është sot e kësaj dite në funksion të zgjedhjeve që do të vinë. Pra, zoti Koreshi, më listuat disa prej shqetësimeve të cilat keni tentuar t'i përçoni edhe atje në vazhdim e takimeve që keni arritur të organizoni dhe disa prej cilave keni realizuar ditën e sotme. Më thatë që ka pasur edhe një lloj befasie për ato çfarë ju keni ndarë, pra duke se është një dosje e mirë përgatitur për t'u ndarë me ta. Cili ishte impresioni më i madh që ata patën ose momentumi më i rëndësishëm që ndoshta edhe i ka shokuar nga informacionet e munguara, meqense po më thoni që ka akte ose momentume nga zhvillimet e politikës së brendshme në Shqipëri që për ta janë të panjohura dhe natyrisht mund të mos jenë dhe shumë familjare. Lidhe me lidhje historik për pra kuadrin ligjor të cilin i tham në mënyrë se si u përvijua me dy standarde, në pjesë jonë është komisioni mandateve dhe imuniteteve se si u veprua për zotin Amerit, si u veprua për zotin Berisha, ajo lloj gjeti që ata bën duke mos sjellë asnjë qoftë dhe një fije shkresore në komision mandate, për solë në basi i ndryshon mas të sigurimi, dhe ndryshimi mas sigurimi kumër pashme dhe që detyrim paraqitje. Pra, akoma, unë nuk e di që qa problematike mund këtë, se lejimi di spakut për zonë Berisha të parë marrë pjesë në seancët plenare, pra de facto, pengon lider në opozitët, ju këne parë që do atë gjekëkoja dhe prokuroria përsaqme arritë dhe në atje që mos kisha se loj komunikimi, zotë Berisha dhe ju dinit të asime janë. E dyta pastaj tani tashmë që faktuar nga SPAK-u që krimi organizuar ka vendosur në lista dhe rendi ka bërë renditjen e deputetëve të SNS. Tashti ka bërë renditjen, po kush ishte i firmtari këtij renditje? Këto dhe të tjera kanë qenë shumë interesante për ta, sa ju besoj se keni ndjekur dhe deklarimet e bëra kryetar grupit parlamentar, ku do të kemi qartësisht në ngritjet grupi të cilët do të vijnë të vizitojnë Shqipërinë shumë shpejt nga Parlamenti Evropian. Pra, Zoti Koreshi, ndër të tjera, në protestën tuaj simbolike sot, e thatë edhe ju, ashtu e nisa edhe në debatën e kësaj mbrëmje, keni kërkuar lirimin e liderit tuaj, Sali Berishës, keni përmendur edhe deputetin Ervin Saljani, i cili sot po vuan dënimin me burg. Pse nuk përmendët në asnjë moment dhe nuk patët asnjë thirrje për arrestin e Ilir Metës? Ishte zgjedhje juaja kjo sot? Shiko, para njerë, në momenti që ishtë arrestur Ilir Meta, këto para përgatitet e pankartëve bënd dhe qikë po më parë. Ne kemi ka qenë i mbyllur kuadri saj, është përmend dhe mënyra se si është arrestuar. Nuk e që se gjithë grupi nuk e di që qarë ndodhë, po mënyra se si është arrestuar pa tjetë që është edhe ajo është për cilë. Mënyra arresti tjilë sigur ku kërësur ka kapë të të rinën në kohët edhe provecanë të një kohët e fundi nuk e në një ka bërë atë loj arrestim në dyrën, po kujtoj të të rinën në vitet 90 që është arrestur në një rreth rotullim të Italisë a thunë që ishte kërkim prej 30 vitesh, kurse këtu në anë tjetër